Sot diku më po e nis me ju me një prej lajmeve të ditës që është e vendimarrja e gjykatës kushtetuese që certifikon marrëveshjen Rama Meloni. Besoj keni parë argumentimin e zbardhur me tre pikat përvizuara. Çfarë ju thot kjo vendimarrje dhe e prisni dritën një shile nga kushtetuesia për të marrëveshje që në fakt prodhoi polemik edhe këtej dhe andej detit? Shiko, si rregull sa herë që pyetet dhe kushdo që pyetet për vendimet e gjyqësorit dhe në veçantë për vendimet e gjykatës kushtetuese, përgjigja prima vista është që vendimet e saj nuk janë objekti i gjykimit më tej, si pas saj, i vlerësimit pse që është tek, a e bën mirë apo se bën mirë. Natyrisht mundet që politikisht ma diskutosh mbi to, por për mua ajo çka më jep ky vendim i gjykatës kushtetuese për këtë çështje që nuk ishte çështje e thjeshtë për të gjykuar, nga një ran dhe fakti që gjykata kushtetuese u nda 5-4, është një gjë që më bën t'i kthehem procesit të zgjedhjes anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Që ju e quani gjenezën e problemit në këtë raport botash? Që do të thotë për mua, qenë që ai gabuar, masa e kam përshtypje të gabuar dhe po bëj të keqin në këtë rast, ndofta në vendimarrjen e tyre do të lexojmë dhe arsyetimin të shumicës dhe të pakicës, po ashtu mundet të jetë edhe efekti i politikë brenda, i sjelljes politikë, qasjes politike brenda vetes vetë për secilit nga anëtarët e gjykatës. Për shembull, deputeti Gjekmarkaj nuk e quajti një impaktim të drejtë për drejtë, por e quajti një raport sentimental me gjykatës kushtetuese dhe mazhorancës. Shiko, mund ta shprehësh në forma nga më të ndryshme, në thelb është e njëjta gjë. Në fakt, varet kush e artikulon më mirë fjalin nga dikush tjetër, por për mua shumë e rëndësishme kjo është, në qoftë se vërtet ajo pandem që unë kam thellë brenda vetë me testimin dhe që s'do doja kur të ndodhte si e tillë, të jetë prezente si e tillë, që dhe çfarë kanë mbrapa që tash kuptohet, do të ishte vërtet diçka dëshpëruese për të gjitha të përpjekjet të mëdha që neve jemi duke bërë si shoqëri për të mirë qeverisur si të tillë. Zoti Kume, për ju kyçi i polemikës në parim, sepse rasti është izoluar dhe rasti nga rasti do të jetë diskutim i përvetshëm, është tek formula e përzgjedhjes së anëtarëve gjykatës kushtetuese? Patjetër, domanda. Kush i ka zgjedhur, me votat e kujt kanë shkuar, a vjen? Që do të thotë se kondicionimi dhe impaktimi do të ishte i pashmangshëm në çdo rast shurtuar. Do duaj që pra duhet të lexohet një herë mirë, edhe një herë. Të jem i qetë me veten time, pastaj me ata që na dëgjojnë dhe që më dëgjojnë dhe mua tashti. Duhet lexohet mirë arsyetimi se cilës palës që e vendosi, po dhe palës që e kundërshtoi këtë gjë, dhe vetëm mbi bazën e saj, duke parë edhe se cilët janë xhanam, se unë s'e di se kush ka votuar pro dhe kush ka votuar. Pra zbardhja e plotë vendimare, sepse për momentin kemi përvizimin e tre argumenteve të trasha. Pse? Sepse gjithë problemi para se të shkonte në gjykatën kushtetuese, mori një ngarkesë shumë të madhe politike, shumë të fortë politike. Duket ishte e pashmangshme, kështu ndodhi edhe në Itali. Jo, kështu. Dhe aty u votua 155 pro, 115 kundër, dy abstenime. Është shumë sensitiv si i tillë, natyrisht. Duke qenë se është kështu, pra duhet parë mirë se kush dhe si e ka arsyetuar vendimin.